Pozi. U bo në bytha dezit, më mbo por dhe mu. Ja. U ka bo më larë mua bete. A nëse më tha? Dësha, më i gadarro gjojnat, sa jam bo drejtor eshteshe. Që e kam dezo. Sa kom pa unë se po na jota, haco, haco, dezo. I di dëshja gjojnat shumë mirë. Pa faj kom unë. Unë kom gjithë fajnë. Je bukë gjapit në dimër, a në të kafshon beharë. Që në përkësit. A dhe. Nuk më dele keqja. Që rinot e kom. Pala tjetra. Thesja. Thesja në surat burri. Ta ti dhe të esh. Dim. Nuk dim ma. Ja. Nuk më delë më rekeshja, nuk më delë tonë. E dyshe e si e? Si të kam? Nja, shef e shkruj. Shtropeta, hodh gazeta. Ti mirë se ki qenë. Mirë, shumë mirë, dyshe. Dëgjo, po të them diçka që mos e marrë shvesh nga të tjerët. Prej datës një shkurt, jam drejtori informacionit. Ika, dyshe. Ko shi bo drejtor aktari? A në pederast, a në drejtor. Ja, e ka marrë ljume. E marrë ljume të televizor. Iko. Iko në këtë televizor. Ja i që në mirë, a këshu pa. Ja në kjo qëtëra. Shtatu i kësë. Po si jemi dyshe? Mirë, mirë, si kësë. Kësë në mërzitur? Po, mi koha. Në dhomi në gjujnët. E shala mos përbërë në më kej se një të gjithërë të kam. Ja, ja. Për zotë në më... Qa ke boti? Mi, a të bëjmë të qikë mua betë? A, ke ko? Nuk kam ko. Me shumë dëshirë, po nuk kam ko. Seris, pas ke ko ti? Më prejtë Antigoni për mbledhje dhe duat jem korekte që mos të shkëm e vënes, dhe kort? Në mbledhje të re. O, dyshe, jam drejtoresh e performansës, si pse? A, në ti drejtoreshe? Nika, mos bëjmë bon, në pafshim. Zot, më rruj men të kaptinës. Si ju bënë gjithë drejtore, drejtoresh aktari? Pse e rjeve që unë kom njëtë pa bëtë drejtoreshësi? Qyshja, ja. Po kjo mungese dhe kësu me respektin dhe mirë njoje. O e në kushon. Që jom familusja kryesore e këti televizorit. Mas gjonit në Antigonit. Po jom më rëndësishmja. Veç mu moj menjë ata. Ja, e dava. Do hiki. Të higi këmë për talon të punë, sa oto dita funit. Pa morë Antigonin të telefon, e në të thomi. Antigona, da jap dërheqen, nuk ka më punë këto. Ja, ja, më s'pullut, hiq, hiq më s'pullut. Këmë për të hiq, njëmë shumë ofenume. Morë vash? Ja, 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 që këmë për të... Që që? Një. Ko më morë në Antigoni. Talapatie, talapatie, s'kam që e kam. Alo, Orna. Dyshe, që po bën? Mirë, falim nere, të zoja në të gonët, të së ke qenë. Mirë, mirë, u lodhe. Një, ma, u këputa, u sakatu, ma. Pa e disi i kam bët gjom, ata. Për zote, së fut, po gjom, pas qyre, ma. Të lumë, se s'mora për këtë gjom. Kur të mbarosh pun, hajde nga zyra i me të pim një kafe dhe të më shikosh pak filxanin. Paj, në vazë, bët, lafë. Një, një ku dull fati. Kom për të pa filxanin të shë, e në kom për të thonë, ke për të vonë e në i drejtoreshtëre.